Nuk do ju adrejtoj specifikisht pyetjet, jam për të dyja, mbuloni të njëjtën fush, vini nga një aktivitet që kishte për qëllim dhe thelb forcën e gruas në shoqëri, prandaj pyetja e parë është sa e lehtë është për një grua të jetë në sipërmarrje. Po e filloj unë. nuk është e lehtë realisht. Nuk ta filloj që të them është e lehtë. Në ditët e sotme gjërat kanë ndryshuar. Normalisht ne vim le të themi nga një eksperiencë shumë e gjatë që menaxhojmë biznese, drejtojmë ose orientojmë femra që nuk janë vetëm femra normalisht, në një biznes nuk punon vetëm me një femër, nuk e përzjedh, por që qëllimi jon i përbashkët gjithmonë me Jacqueline-ën ka qenë që kur jemi njohur së fundmi që të fuqizojmë femra të rriten në biznes. Është e vështirë patjetër sepse ne jemi pjesë e një shoqërie që e ka të vështirë deri diku, por jo 100% që ta pranoj që femra është lidera. Pavarësisht të kohës së fundit ose vitet e fundit kjo gjë ka ndryshuar dhe është vërejtur është vërejtur shumë që femra ka role, janë besuar role drejtuese, janë besuar role vendimmarrëse, duke marrë parasysh që nuk është vetëm mashkulli ai që merr vendime apo që i besohet fjala e fundit. Tor, është mirë të kesh një shefe dhe jo një shef? Unë do filloja pak nga e vështirësia e biznesit, për të mos skip pretendë se vërtet më duket interesante. Unë them që sipërmarrja është e vështirë nuk kanë si mashkull apo femër. Në qoftë se do të bësh një biznes të mirë, të fuqishëm dhe aq më tepër kur do një sipërmarrje të madhe, mendoj që vështirësia është e madhe si për femrat, si për zonjat. Por në qoftë se ti e shef një zonjë në një kontekst të veçuar nga ajo çfarë bën në përditshmëri, familjen, fëmijët, etj., mund të ishte po aq e thjeshtë sa për një mashkull, mendoj. Ama nëse ti e vendos në gjithë këtë terrenin, ajo duhet të jetë kompletuar si le të themi nga biznesi, si nga familja, ashtu dhe nga fëmijët të ketë kohë dhe afërmitetin e tyre, ndoshta është pak më vështirë se sa ka një shkallë vështirësie më të lartë se sa të qenit mashkull. Jacqueline, është ky momenti që edhe femra kupton sa e vështirë është të jesh mashkull? Sepse deri dje kanë qenë meshkujt në këtë pozicionin, nëse i referohemi këtyre vështirësive që hasin? Po, absolutisht. Në fjalë, femra fillon të kuptojë se çfarë është jesh një sipërmarrëse. Nuk e ka filluar sot. Sigurisht. Jo, patjetër që. Sigurisht që kjo është një tendencë që sidomos në Shqipëri sot është shumë femra të cilat janë biznes prej vitesh, ndoshta edhe më shumë se 25 vitesh pak të nga eksperjenca ime. Dhe po, dhe ato që sapo e fillojnë edhe rikthehen e kuptojnë që të bësh një biznes nuk është e thjeshtë. Paska disa rrëzime e rrugës, ngrihesh, do të mbash shumë stres vetëm, ndoshta jo patjetër ta shërosh gjithmonë familjen dhe kur kthehesh në familje, jo patjetër duhet të hapësh problemet e punës në shtëpi. Dhe kjo patjetër që fillon të kuptosh se çfarë është të bësh biznesin, po të jesh edhe pranishëm me familje. Pra nuk qen kaq e thjeshtë.